Djali është lind dhe është rrit jashtë, ka vizitu krejt botën. Anglishtën ta fërë uj. Mimrama, unë jam motra e Kevinit. Vëda, ajde, paja, ko paja. Si e, a je mirë? A je lërë, si e, a je mirë? Si e, a je mirë? Kjo falë, a vë ullë është që ka. Se kësirë, jam falë një vishpa. Veç pakur që i kanë dajmë, mësë më përëri. Veç pakur, ka rënë këto. Epse po shtyosh apo jo. Epse po janë dhe një ushë. A ka mundësit lutna me shtypa? Jo, na kina qëtë me pasë për malë. A po. Me që ka ke motra. A po aplosh me familjes. Na kina qëtë me malë. Ok, mos ma lujtë të të miren, se edhe në shumë mirë kur kena dollë në atrat bashkë me pikofe. E kjo, afe të e përëm, fajtë. Po e pikofe. A me pikofe. Edhe me hapër në të rajurë bërënë. Tizë jonë. Fajtë, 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 fajtë. Peshke unë me. Peshke unë me. Peshke unë me. Ta shëto është një problem. Unë e jam Gresa. Ti e Gresa, vjen shumë. Dhe mu e trajnë ti Gjollit. Unë e jam mu trajnë Kevinit. Ti Gjollit. Unë është kështo. Hajde. Kevinin, e kena Gjollit asriti. Okej. Edhe na posë që cike kem. Po. Unë e përflasë për Kevinin. Kevinin e kena djolla stresi. Që që e kopi stres? Mos të stresa... Që të të djolla, që të? Më stanim të edhe u shvesha, peshen e përflasë. Për të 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 Po mutra i mos nga kjeve. Kevin, ka të mutra i ko. Ka të shumë vetja. Shumë vetja. Mas pare. Ana. Mas pare. Që shkesht jo thonë, Kevinin e kina vishë një jonë. Zama se e ka ardhë në shpiton, majnë e shembo. Su ka të regu Kevinin e aloha, e ka ardhë të më të më të më të më. Jo, a më e vese se është gjithë më të prebobi. Gëma një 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 gë Marre për familja. Kosh! Këto e këtë për familja. Këmër frimë për mu. Zemëra këmë thonë që mu të atë gjarë për një ka. Këna të atë janë këmë kalëzu. Une, mujmë ju thonë një sen që... Kevini me kina veç një djallë. Ane, Ana. Edhe Kevini o konë lidhje me një qikë tjetër. Katrinën. Me Katrinën. Ej, me shpak. Kështë e vjetë të lutëm. 5 vjetë të konë me Katrinën. Edhe e konë i fmi me tonë. Rock leg. O, ku e kërë me leg. Pas kardajt. Shpejt të ujë se rock leg. Rock leg më në më në më në. Amo, Ana e ka dikë në fajtë. Gjotë, gjotë. E kërë dikë mori më së rajtë papirë. Rock leg. Gjotë. Qika jam, shumë të e prua. O, Gjotë, e ka dikë, e ka dikë Ana që ka pasë të minë. E, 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 Muharrem. Po vjene taj Muharrem! O ziva! Për ndihë shonë jam Gjemilja. Gjemilja shumë i pëtë për. Edhe kam qef në tonë vënja Gjemilja. Që të shpi Gjemilja? Vënja Gjemilja për ndihë shonë nuk përgjit. Gjemilja apo nëllë. Paj Muharrem se po. Apo nëllë desh. Në gjohës ti zonja Gjemilja se qenë ke pak histerike. Uaj ti, mos mi dhuj gru si sëri e se ta. Në gjopë, unë nuk e di me që familje pas ka punë Kevini, o si duket nuk ko ka dhe bashkë letë më mojë. Ti zuja dhe një ushvesh një fjole këmë. Unë vesh një sen po du me janë thonë. Vesh një sen po du me janë thonë.
Ke vini që ka zova, është i martu me një qik. Që është martu? Më falni, ka qenë lidhje... Jo. Ka qenë lidhje me një qik 5 vjetë dhe ka një fillë. Ai ke kallzu? Nëse kë? Jo, apo ma di pse, se s'ka pyt, s'ka vet. Po, ka thani që do të kallzu. Që sa koni, që dhe i nisë, po do në me mëra. Gjemile, që të thë, që të thë, që të thë, që të thë, aman, që të thë, që të thë, du më në zërku, që të thë. Gjemile! O më arrasohin. Gjemile! Fal, fal. Që të thë, mam. Fal, fal. Po këta kanë dashnire me zvejtë. O, po qa, dashnia, po në gjemile. Po thamë që këtë qëftë mu bo bashkë. Ja, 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 Dëgjoj, jo lutem, dëgjoni. Kjo është ndar që 2 vite. Që 2 vite. Na këto jena në katon. Uaj, Gjemile. O, da, që 2 vite na kështë zina me fërë. Që 2 vjetë, që 2 vjetë, Zoja Gjemi. Ok, edhe Gjemile. Dhe mas ke qef me të tirë Gjemi. Gjemile. Gjemile, ku e me. Gjemile, hojna. Gjemile. Dhe lutem, kaqë. Kevin, zemram, motrës, a jemi? Nuk jam mirë. Qysh po njërsh? Nuk jam mirë, e ki prish Kate. E ke prish, vëlla, hajde, jashtë. Kate e ki prish. Ja, për këse muet ra. Si ke orë për me një mu muet, ta se ki prish Kate. Mutra jote që t'ka rritë me që të dudur, ta ka prish Kate-a. Morë, dhe t'më tonë. Jo, është familja jetë. Morë. Veç pak mos ma prek qikën kohë ku jam më në kohë. Mos ma prek qikën moj dur për veti moj. Moj da jam, mos ma ujtë kërë. Re që kohë, re që kohë, re që djoni mirë qysh po dukë, është që shtu më dukë. Sa vjetë që kohë e vladi ti, po du me dita e kohë. Qikë e do rritë që shtu. Ti e zuja zë një shtu. Pse e të full, pse? Ti e zuja zë një shtu. Ti do shmë do një si kalzoni sovjeti kohë mija. Sovjeti kohë mija. A përdo një gruen, Jove, i lala, dhe qëto më niva? O, Gjemile që të sëmë, bre! Ja, pasha, nëm në sëmë. Ku ashtë, ku ashtë gruja, ku ashtë ishtë gruja ti në fatë? Ishtë gruja ti në fatë? Shëmë, po më ka kapë një barë dhe flijës, më di. Po të djojnë, po të djojnë, a përre që ato? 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 Rëni mirë, pa të bëmë së të rëmë puna me zemë. Qika e dojes. Po du me ditë si qik e dojes, ku është ish gruja e Kevinit? Ish gruja e Kevinit Brandenburg. Për shka është në bërga e e këzumë? Për në njëse për Kolombi. Jo, e ka rëni qik që ju ka aflu Kevinit. Sa është shumë gjeloze. Sa është shumë gjeloze dhe pësa është të ndome. Gjemile shumë, Kështu që më vjen keq, për ty e dashur, por Kevini nuk është për ty. Kevini e ka një jetë kre tjetër, prej asoj që tuk është fash. Ashtë e vërtet? Kështu që, asë kjarë s'ko, unë jam motra. Asë kjarë më risko? Vjeqë s'ko kjarë, po s'ko asë mu vesh, asë që ropa, asë pa diga. Vesh pak të zuj, zë Ja, po. Ti mu ke ska. Unë ku marr ju kallzu sinqerisht. Po ti mu shumë po ndokësh sikë mirë. Edhe po vjen shumë mirë. Gargoj. Po ti djol. Apo le mirë ajo. Apo le mirë ajo. Ti kallzohesh e drejtë. Unë po kallzon e zamrë. Ti më thon se do të më vazhdo me dal diskoteka. Shumë respekt. Jo më mirë me këtë muaj. Ti, unë po kallzoj që Kevini nuk është djal për çikën. A bën me fol? Jo. A bën me fol? Po. Ti, zoj zonjush. Po. Moharrim jo është biznesmen për ndryshe. Na, për që s'ko kërë kë, e për që s'ko tisha, ja bëj, vet ja bëj. Për që s'ko kërë e tisha. Se në ne e ko mujtë këtë qikë me, që të dur, e ko mujtë e ko më rritë. E kina mujtë bresik, mujtë bresik, mujtë bresik, mujtë bresik. Për që ato dhe unë e s'po du mja unë ndërë. Ka hekme për gjë këqërja lëkurëm, këqërja lëkurëm. Këqërja lëkurëm. Më nësh me mrej që s'ka eke për kur që kërë. Oh, ljot, që ka jam po e mjetë. Për atë së në një nësh. Për atë se kërëtime, për i bukë, për i shburgë, asë për atë në nuk në ullë. Unë e veç dhe ishtë... Unë e një pykje kam për ty.
Ka mundësi mos me grit zonën. Uj, vëni më fien shpetën. Dhe na i grit zonën. Respekt. Hej, shumë i mos të përgjit se mund të ajote ka prish situatën. Po, ma, da, ojë. Po, mund të ajote që është gjonë. Ta shte e fmi, ku gjindet? Kusht mija? Me nanën edhe babën. Nana të ku kam bërë. Jo, nanën e babën. Me gjyshërit. Me gjyshërit. Ah, po, për t'juj. Për që ta s'ka dosht me më prezentu me gjyshërit. Që është rekona me në a i zunë? A dhe të zunë, nuk jam kërë. A zunë, nuk më drejta që i kërës vesh muharremit. Se folim për te. Vesh me muharremin mune, për do mua bek më që të shpi. Ju drejtove qikës të eme dhe një herë, t'kallëzaj kusho gjeni, ja. Ka dole se së dhe kërkër dhe nga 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 Qysh për mënë është me mua kuzu, mu me asë e fjollë. Qërë ma mu ngrujen, qërë ma ngrujen, qërë ma nja, qëkri, Gjemile, qëkri, qëkri. Pa pik për të kanë, ka marrë me shpër me mëshirë në kalon që apër a Gjemile. Qërë me për një të kanë një punë se këmë bërë. Për pak sa se për bika gruhen të pokoj. Se njëri, mëre. Mëre, ti, më më të më më ofendu burëna. Veç bak, se fulljën e këtë të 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 Nuk ka ikon në bërgë, nuk e ka pos për një frajer, nuk e ka pos. E, po zëtë një lutë nga pra dhone më së mërë një me. Po e të shkuat e gjohë? Se një telefon, vëq një sekundë. O, ti idiot, o! A i të mija e me, o, s'ko të serioz, a je. Po më janë keq. S'ko të serioz, a je, s'ko të serioz. Jam rë qika jam. Unë e po propozoj me thirë pi burgi të zojen edhe me vetre. Hajde. Bënë të zoja burgit. Hajde, ti e zoja burgit. E kërë, e kërë, Ja, kjo është migja jam. Migja jam ose. Oj, hajde këto. Hajde. Jo burri i motrës tan. Po. Jo burri i motrës tale. Hajde këto. Kjo është burri i motrës. Hajde, vetëm vazhdon. Tash unë jam motra e saj. Ja po. Ja, ja. Na e kena burrin e përbashkët. Hej, hej. Na bino. Tash na e kena me fir Katrinën. Ne na katojna me fir Katrinën në bord. Ne na katojna me fir Katrinën në bord. Thirre zemra jam na. Thirre. Lutem Katrinën. Kupja dhe në të numërin Katrinës. Burdin e dina na. Burdin e na e kena lidhje të matur në borku. Bashka. Alo. Alo. Si a je mirë e ti e këzume. A bon me ditë kush është në telefon? Në telefon është muarë ime. Kush jetë? Veç pak a ka mundësi ti zënjush dhe të zbëdeshe me në nërë. Më falë, këtu jenë amburg, a ka mundësi me shpejtu vëzë dhe durën se kemi edhe telefonatat të tjera? Kaltrina a jetë. Kaltrina a jetë, në më prëmë që konë të lëgjë. Ok, pretë një 2 minuta me trasë Kaltrina. A ka mundësi kur të fulli, shtashtë më një asë. Shunin, duqë të ti!